I më rikthyre në studio, në fakt, si kundër e ndoshëm edhe nga kronika për treguesin e papërballueshëm për blerjen e një apartamenti Tirana ka çmimet më të shtrenjta pas kryeqytetit të Serbisë dhe Parisit, por do të diskutojmë gjërësisht për këtë temë me ndërtuesin zotin Hajreddin Fratari. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes zoti Fratari. Faleminderit që jeni në Mirëmëngjes Shqipëri. Dhe në fakt do të flasim sot për një temë e cila është ngritur her pas here në studion e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, siç ka të bëjë pikërisht me çmimet për metër katror të apartamenteve kryesisht në kryeqytet, ku për vitin 2022 në fakt çmimet kanë pasur një konstante, le të themi diku tek plus minus 1000 euro për metër. Pse kaq shtrenjtë? Gjithmonë çmimi varet nga oferta dhe kërkesa. Meqense kërkesa është shumë e madhe, edhe çmimi rritet. Do thuash ti rritet 2 herë, rritet 3 herë. Derisa ka njerëz që blejnë. Po ka të bëjë kjo me rritjen e cilësisë së ndërtimit, ka të bëjë me le të themi me një sër komponentësh të tjerë që ndikojnë në rritjen e shumë, apo vetëm kërkesë? Gjatyre ti 5 vjeçar, me thënë, shmimet e rritur disa herë, e para një herë nga materialet e ndërtimit. Që them kaq, një ton hekur shitesh në fillim me 400 dolar, të shitet 1250 euro. Euro me dolarin e të njëjtë. Të gjithë materialet e tjera janë rritur nga 10-15%. Po rritjen më të madhe janë taksat që ka vënë bashkia. Për çdo metër katror të ndërtimit, pagon 100 euro taksë bashkisë. Pastaj pagon një taksë të jashtëzakonshme që mund kujton se më jam i vjetër, kujton atë taksën e jashtëzakonshme që u vua atëherë për njerëzit nga qeveria komuniste. Ti duhet të japësh 3% të apartamenteve bashkisë. Nuk ka ndonjë as i vend botë. Pagon taksën. Dhe taksat që pagojmë, po i shofim që bashkia mund t'i bëjnë rrugë në këto tjerët. Po kjo 3% që është një absurditet. Me qenë si shoqata e ndërtimit është e dobët nga ana juridike, nuk ka marrë jurist, e humbin kushtetuese këtë gjë. Pastaj është një taks tjetër që shumë pak e din, për çdo gërmim që bën, ti pagon një taks për të hedhë dherat atje te mbeturinat. Në një kohë që ai mbeturinave merr taksat tona si qytetar, për të bërë ato pastrime, veprimet e tjera, për mbuluar plerat, se aty nuk bëhet në gjë tjetër. Në vend që ai pagoi ndërtuesit që po i çojnë dhe, ai merr 14 euro për metër kub dhe. Është një absurditet. 14 euro metër kub. Pse janë lidhur këto gjëra si duket, abuzimet që bëhen. Pastaj është tjetra që është pare e madhe në për shumë. Atër... Një kohë që një klasa e mesme, që të ne nuk e di një dore shef për e zhduk klasë e mesme, ajo jep zhvillimin e një vëndi, ajo klasë e mesme nuk ka mundësi që të blej apartamente. Dhe kjo është pika më problematike? Më problematike. Me gjithë, ka fillu një fenomen tjetër të shi, po të shifni, e ka dhe në monitori, që njerëzit, se zdo njëri që ka pare, do të gjithë ato të shfridzojt, fitojt sa më shumë. A i ka filluar të shi që të blej apartamente në për botë, blej apartament në Dubai, që apartamenti, vlerë në apartamente e nëzirë për 5.1 vit, nga qera e që dhe blej apartamente në Florida, edhe në vëndet tjera, ku ka leverdi. Pra, me gjitha të referuar gjitha spjegimeve që ju bë tani, nuk është korekte, fjalia është rritur kërkesa, ndaje dhe rritet edhe çmimi oferta. Pra, nëse i referohemi gjitha problematikave që kanë pësuar efektin zinxhir të rritjes së çmimeve, nuk do të thotë që çmimet e apartamenteve të ndërtimeve rriten sepse rritet kërkesa nga blerësit. Jo, këto keni gabim, gjithmonë kapitalizëm ke ofertë dhe kërkesë. Kur ka kërkesë të madhe, rritet edhe çmimi. Dhe këto kërkesë është këtu në qendër plasë. Nëse ne bëjmë një referencë, pra një, po themi, etalon matës me vëndet të tjera të ngjashme të rajonit, a shkon në të njëtat kuota? Në të njëtat kuota. Unë ndërtoj në periferit e Romës. Çmimet e ndërtimit janë njësoj, të njëtat me të reale. Në periferit e Romës shitet 3.100 se janë taksat tartë atje. Në aty, kurse në qendër të Romës është 10-12.000, vetë edhe 15.000 euro metri katror. Po, ai që e blen në qendër të Romës,
i nxjerr lekët shumë më shpejt. Kurse në periferi është klasa e mesme që merr për të jetuar. Po nëse bën të njëjtin krahasim me standardin e jetesës së një individi të një qytetari, a mund të jemi në të njëjtat kushte këtu? Prap këtu po ju them, domthonë, ato që blejnë këtu nuk është një qytetar ai që blen në qendër apartamente me 5000 euro. Po. E dyqane me 10000 euro, nuk është në kushtet e një rrogtari. Rrogtari që është përgjithsi, flasim, shtresa e mesme, blen në periferi, në të cilën është nga 800, 900 dhe deri në 1000 euro metri katror. Dhe në qoftë se banka do të jepte një kredi për 30 vjet, aty, atëherë ai kishte zgjidhur këtë. Në vend pagonte qira, të cilat në fillim ishin nga 200, për flasim dhomë e kuzhinë, dhe sot kanë shkuar nga 300 euro për në muaj, ai mund ta blente në vend pagonte qiran 300 euro, blente shtëpinë për 30 vjet. E qartë, po, me gjitha të mbetet praktikisht, le themi e vështirë që në 30 vjet të punosh për ditë, kursesh 300 euro në muaj, për të blerë një apartament, le themi 1 plus 1, maksimumi që mund të kapi është 60 metra katror, dhe këtë apartament ta blesh në periferi, ku nuk e asnjë lloj infrastrukture ndihmëse, nëse do flisim këtu për shkolla, kopshte, spitale, çerdhe. Pra, për një familje të re, për një çift të ri, për të ndërtuar një le themi stres për familjen e tij, do të bëhet jeta shumë e vështirë. Ju thash përpara, është gjithmonë shtresa e mesme, e cila duhet simuluar. Zhvillimi në një vend i jep shtresa e mesme, nuk e jep as shtresa e pasur, as shtresa e varfër. Shtresa e mesme, po të shifni edhe këtë që vendim qeverie, rritja e rrogash, i rriti rrogën shtresës e varfër. Biles, po të shifni me vëmendje, nuk ishte se bërë rritja e rrogash për punëtorë, bërë rritja e tardhësh për sigurimet shoqërore. Me që është një grop e madhe sigurimet shoqërore. Po e vërtet u duk sikur ishte një rritje pagës minimale, megjithatë nga krau tjetër le të themi ndihmon pak edhe sigurimet shoqërore. Megjithatë ne jemi duke folur pikërisht për çmimet e apartamenteve, të cilat vitin që shkoi kapën le të themi rekorde për sa i përket sipërfaqes që u ndërtua. Pra, është ndërtuar jashtëzakonisht shumë në kryeqytet. Dhe normalisht, sipas kërkesës ofertës që ju that, por kjo shkon edhe në raport me numrin e madh të sipërfaqes që është ndërtuar. Pra, sa më shumë apartamente të ketë aq më pak do të shiten ndoshta. Është si rregull ashtu do ishte. Por në disa vëzhgime që janë bërë edhe nga revista Monitor, edhe nga të huaj, në aty, po ti shihni këto apartamente në qendër që janë shitur, efektivisht që janë shitur, ato që kanë mbaruar janë pa drita. Do nuk banon njëri. Ai ka bler, të investon kapital. Aty. Pra duket sikur ky real estate është ka hyrë në mod së fundmi për kryeqytetin dhe për shqiptarët. Pra duket sikur po investojnë në diçka të sigurt, pra nuk po i mbajnë më para të bankë. Tulla është gjithmonë e sigurt. 2008 tregoi që në çeshjen e të ardhurave, në sigurimit të ardhurave, anglezët treguan popullin më i zgjuar. Megjithëse ishin në qendër të sitit, ato nuk i quan parat nëpër banka për të marrë interesa ose për të luajtur, por i futën tull. Dhe, kur ndodhi 2008, një punëtor anglez që kishte blerë në 45 në atë tullën atje, ishte rritur vlera disa herë. Ai mund ta lënte shtëpinë me qira, sa qirat ishin rritur shumë, edhe të merrte një kredit, bënte një shtëpi në fshat dhe ishte gjithmonë i fituar. Zoti Fratari, prekim edhe një temë tjetër, në fakt që ka zgjuar debate të mëdha, jo vetëm në ekspertizë ekonomike apo mes aktorëve politik të ndryshëm në vendin tonë, por edhe organizmave financiare ndërkombëtare. Dhe këtu i referohen pikërisht amnistisë fiskale. Në kushtet ku jemi, ju thatë, rritet kërkesa, rritet edhe oferta, çmimi, ajo çfarë ofron, po themi tregu i ndërtimeve. Por çfarë ndodh nëse miratohet amnistia fiskale në sektorin e ndërtimit? Atëherë do heci. Sektori i ndërtimit do heci. Janë gjithë ato para që janë dyshek, të cilët do investohen atje. Se është pikërisht kjo amnisti, mendoni ju që i ka mbajtur të frustruar këto para që janë në dyshek për të injektuar, nuk injektohen tani këto para edhe në sektorin e ndërtimit? Injektohen, po jo në masa të madhe sa të ligjërohen, thoni ju. Nuk ligjërohen, ka një gjë. Nesër, se sot shumica janë në karabina, ai ka paguar, por nuk ka deklaruar, edhe ndërtuesi s'ka deklaruar. Nesër, kur këto të hipotekohen, në qoftë se shteti do të shofi, kur ai shef që ajo shitet me 5000 euro, atëherë do thotë apartament që ti bleve 1.200.000 euro,
Ku i ketë ardhurat? Një. E dyta, ti ndërtus, ke marrë 1.200.000 euro, më pago 15% për këtë gjë. Se ty të ka kushtuar 500 euro, se 700 euro. Atë gjithë kjo diferencë e madhe duhet paguar taksa. Po, çfarë efekti do të ketë për qytetarët? Po flasim këtu në gjithë përfshirjet qytetarëve, jo të asaj kategorie të cilët blejnë vetëm këto apartamentet në zona mjaft të kushtueshme. Për mua, nëse miratohet, po themi jam fiskale. Nëse miratohet, për mua ka. Do ketë tendencë të rritjes së çmimeve të zonave të pelueshme? Jo. E frenon? Jo. Shiko, ndajeni këtë gjë, ndajeni qendrën. Po jo, ta kuptojmë ne, po flasim ekspsion me periferinë. Edhe në periferi, tash i po ndërtohen komplekset që janë ndërtuar. Nuk po dim këtë quajmë periferi tani, ëh. Po, un kam ndërtuar një kompleks, shikoj, kam ndërtuar një kompleks në Kashar, që është me 1000 apartamente, 100.000 metra katror. Dhe po të shkosh atje, infrastruktura është shumë më e mirë, nuk bëhet ti bërë reklamë tyre, kjo janë gjithto që kanë bërë komplekse, sesa këtu. Me kafenera nga më të mirat. Kam bërë një ambulancë atje në 120 metra ja falë shtetit, ka vënë doktorin, ka vënë infermierin. Këto të tjera i bën private, me kopshë, me çerdhe, me gjitha. E qartë, kjo bëhet kur ndërtohet në një tokë e cila ka sipërfaqe të madhe dhe nuk detyrohet të marrë shtesa. Në përgjithësi kështu po bëhet tash. Mendoni se ka një lidhje të shkurtër mes amnistisë fiskale dhe pikërisht projekt ligjit për të shëmbur ndërtesat, të cilat nuk plotësojnë standardet dhe kanë kaluar mbi 15 vjet. Ajo është çesharake. Shiko, mua më kujton kryebashkiakun e Moskës, i cili me një vendim prishi gjithë zonën më të bukur të vilave të Moskës, ishte edhe shtëpia Gorki, ishin shumica shtëpia muzeum, i prishi aty ndërtoshin gradashele. Ai ishte plot fuqishëm dhe i prishi atë. Ose më kujton Pekinin, kur me një urdhër të gjithë ato ndërtimet e ulta të bukura që ishin të Pekinit u prishin. Bishë pat dhe një incident atëherë, një dy persona nuk dolën nga shtëpit dhe i zuri buldozierit. Flasim për vendet diktaturë. Tash është gjetë një mënyrë tjetër që nuk rezistojnë ato. Këto 5 kaçe, këto 4 kaçe, si shallvarët ose ato 4 kaçe që bën 5 kaçe, mas ekspozitës Shqipëria sot, është një tokë e madhe, jo? Ato i rezistojnë tërmeteve. E para, e dyta, ato nuk janë ndërtuar me kolona betonarme, që të ketë një rrezik, si ke vënë hekur institucion, janë ndërtuar me tull. Dhe tulla ka rrezik, ai pallat ka rrezik të shëmbet i gjithë, që ose toka bie, po mos të prishet. Interesant. Tulla i reziston jesh zakonisht shumë tërmetit. Pra, ju po thoni që nuk ka rezik edhe në qofë se ka kaluar ciklin prej 15 vjetës. Pasa në qofë se do themi që ka rezik, është gjithë shumë e thjeshtë. Mbaj mëndë, kur ishe një ministre Shuli, nuk e mbaj mëndë emrin, po, me qenë se kam bjemrin e shumë, rranë disa balkone në të stacioni ku ka qenë aeroporti i vjetër i Tiranës, i ndërtojshin izraelitet atë. Në shqiptar, po izraelitë kishim investimin. Dhe na mblodhi për të thënë për ndërtimin si bëhet. I thash zonj, thash, në Maqedoni, në Shkup, ke një laborator të lënë nga amerikanët mas tërmetit të Shkupit, shumë të mirë, në të cilën çdo ndërtimi i vije detyrë ndërtuesit 5 ose 10 mijë me skatëve që ka. Vihen ato, është njësoj si punë si të them, testohet, pra si testohen urat nëse në testohet, testohet gjithë pallati, në kompjuter ti tash i jep goditjet të simuluar apo dhe shef simuluar dhe shef qëndron as qëndron ky pallat. Kaq e thjesht. Shumë e thjesht. U alarmuan disa nga ndërtuesit, i paguan një shumë të kësaj shulit dhe shuli e lan heshtje këtë. Dhe tash nëse duan mund të shkojnë në Shkup, ti marrin ato, edhe të bëjnë provat e këtyre ndërtesave. Tani çfarë ndodh zoti Fratari? Atëherë pse është krijuar ky projekt draft për të audituar këto godina 50 vjeçare? Madje në një dalje televizive zoti Shkreli e shprehur se edhe godina në cilën ndodhet kryeministria sot është pjesë, mund të jetë pjesë e këtij auditimi. Auditimi mund t'i thoni zoti Shkreli është kam mjaft eksperiencë, mund ta bëjnë këtë mënyrë. Shkoj ta eksperimentoj te kryeministria. Ti marri aparatet në Maqedoni e ta bëj te kryeministria. E të shkojmë dhe ne inxhinierët i shohim eksperimentin si do dali. Megjithatë ka ndonjë rrezik që të humbas identiteti edhe infrastrukturor i kryeqytetit? Kur krijohen tilla projekt vendime?
Shiko, lakmia për të bërë ndërtime, për gjithë tokën, se tokën ka që ka dhe në Zotin, nuk kemë tokë. Dhe ndërtimet që mendojmë që mund të prishen, janë në këto tokët e qendrës. Nuk bën njëri eksperiment, shkojnë nga ish varezat, ka ndërtuar silikate, ti provoje të silikate. Të do bëhen, synimi është shalvaret, që është vëndi shumë i mirë, të cilët edhe sigur birë të rmet 8 balë, nuk i rëzoni njëri, sepse ato kanë që ndërtuar, janë mure 64 cm poshtë, dhe këshu vjen me duke zvogluar, ose fusha që është mas ekspozitë Shqipëria sot. Ore kësë është rritë, Shqipëria sot është i bëhet një objekt shumë i madhë, janë bërë objekt i tërë, për bëhet një objekt i madhë, 52 milion euro investim, këshu që e fusha më rapa është e bukur. Ndërtimet që janë bërë në atë kohë, janë bërë me hapsirat mëdhaje nga njëra tjetra. Qartë. Zoti Fratar, ju falenderoj shumë për gjitha opinionet tuaja në studio, ishte kënaqësi të diskutonim së bashku. Faleminderit. Mirpafshim.